Dëmtimi i kanalit vaditës në fshatin Peladi të njësisë administrative në Zerqan në bashkinë e Buqizës ka bërë që disa familje të dëmtohen pasi u i përfundon brenda banesave. Ilir Hysa është një prej familjeve më të dëmtuara nga blokimi i kanalit vaditës. E gjithë banesa e tij është e lagësht për shkak të prezencës së ujit, i cili vjen si pasojë e blokimit të kanalit vaditës pak metra më larg. Iliri shprehet se për këtë problem i është drejtuar disa herë bashkisë Buqizë, por nuk ka gjetur asnjëherë zgjidhje. Ai është detyruar të blejë një aparatur që mbledh lagështinë në shtëpi, por sasia e lagështirës është e madhe dhe nuk e përballon dot. Ne kemi shumë probleme me këtë kanalin vaditës. Ky u bë kohë gjatë që as nuk pastrohet, as nuk mirëmbahet. Tani kohët e fundi birë kanë zjerë pretendim të se jo, ka të dorë i kompanije, nuk mund të pastrojmë. Kemi bërë kërkes kë bashkia, ato kër ishte lefterin pa të premtua, të fosim tuba, të rullim, të pastrojmë. Ky më nishtë se pastrojt, po të pastrojt po është mund, nuk e kom atë problem ma. A i lo për themel banesës, a i po të pastrojt po është nuk bëhet, se këtu blokohet me huje dhe plasujt i këtu këmun. Dhe këtët bashkis nuk e më marrën atë punë, që i ditë foli i përmes bashkia aty para të diqë, e thoshtë nuk ka nevoje, pastrën vetë dhe bën vetë, ndërkohë që kështë pia ti është bloku komplet kanalit, komplet betërinë e të hedhin, banjën aty në kanale kanë dethë. Investime gjatë nga bashkia, u di mëzdi gjatë që të thomi hedhin. Këtë probleme kemi pas gjatë, i pata dethë i beton komplet të i murit, unë asë nuk e mahe, se të që janë kalua mërtizimi atit. Komplet ujti i brenda ka mërë një aparatur, e të reku ujti në ajo gëgja për prapë se prapë, e mbledh 4 kg, 6 kg ujë në ditë në 24 orë nga lagështina e shtëpisë. Nga ana tjetër, Iliri tregon se veç ujërave të shiut në kanal kanë përfunduar edhe ujërat e zeza, duke rritur rrezikun e infeksioneve. Apeli i tij shkon për pushtetin vendor në Buqizë që të ndërhyjë sa më parë. Kanali kaloni këtu, edhe merr te poshtë, po këtë është bllokuar më tepër nga pjesa e poshtme. Plus se kanë hedhë banjat e shpisa, ta, ne. Ujte e kanali, kjo ma problem. Po, ujte e banjës që kanë hedhë këte. Edhe me të rinë e gjatë, mushën me dishekë, me qasë hedhën brenda. Kush interes nuk kam të? Ndërko, mësohet se janë disa banesa që e kanë ngritur këtë shqetësim dhe që presin zgjidhje urgjente nga autoritetet vendore në Buqizë.